Вон мин, куда? First blood. Ulën e tjetrën apo vetëm një?
Sí, te vas. Quemó el ancho ya. Tani nuk është fixi green screen, po është shumë e lavdrojnë shumë këtë. Dy grupe. Mas bën shkollë. Un kam harru rrugën se çfarë shkollë do të shkoj. A la del. Ok, tap. Shojmë.